Gjatë një bisede me Segles dhe Romeo, sa Eo i ka thënë atij që ai nuk di si të sillet me Heidin. Sipas Segles, është Romeo ai që po luan rolin e të vështirit në marrëdhënien me Heidin. Konkretisht, Egla u shpreh: "Ti nuk e di se ti s'ke besimje dhe ti je impejuar tek Juli. Ti ke bërë mbretreshën me atë, por ajo është budallaqe që të rrity nga pas. Sa më keq të trajtoj një mashkull, me sa duket aq më shumë i shkon nga pas. Ke zgjedhur me u bë ti ai që gjuhet, me bë ti damën." Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.